Ja ljubim na ljude mali. Evo ovdje mikrofoni. Jam një gjundur që përpisa vjetë të vreshtë. Jam pjestar. Edhe për juve ka. Do të uroj edhe juve po. Do të sëmë shumë ratë të cilin me të. Jam i lutur që më pjesën të gëzim të grupit Lord Zeri Bilbilit. Zeri Bilbilit është një kryese Allahut. Pas i gjeti një emër, këtë sinan, a mete, i gjeti dhe ca Bilbilat të tjerë, i mati, i bëri, i bëri asami. Pas i u shindëroj zërin edhe shpirtin, i bëri asambër. I bëri asambër dhe këta janë ambasadorët për të mirë për vendin tonë. Janë ambasadorët për të mirë edhe për politikën. I thonë politikës, bëri si që për mineve, për pakje, për harmoni, për dashuri. Unë kam fatë i ndodhe një 20 këshëtare të majtët djallë. Sualet zonë në pëtyrë, se kështë shkërë asë një majtët djallë. Shikoj jam për zëpësiu të apë me një tjetërin. Pse o njeri e të shumë këmë thonë në kyshë i tjafë dhe kyshë i majtë? Pse të shumë i tyre? Êshtë tukë. Pra neja, këtë mesaj në jetë asamin zëri Bilbilit, bashkohni, këndoni, jetë mesajë për dashurin për pati botërore, për i pati sociale e Shqipëri. Zëri Bilbilit i ka kaluar për vitë një vëndë Sarandës e Shqipërisë, po ka vajdur jashtë dhe në bëjnë lidi në të mirë me popujt e tjerë të botës e të Evropës. Sepse është një zërë që thëret për harmoninë. është një zërë që bashkoj familje të tyre dhe jemi sot si një familje. Burra e gra edhe fëmijë të familje tuaj, jam bashkoj një tjetër dhe jam mesazh për bashkoj një të tjerët. Ku ka një më të mirë? Në të kohë që kërkojmë vetëm patje në botë. Edhe këtë e shpërndajmë me anë të sportit, të artit, të kulturës, të letërsisë, dhe asamblin Zëri Bilbilit mbetet një faktor i rëndësishëm në vendin tonë për prapjen e këtyre motiveve, për prapjen e këtij misioni të madh hyjnor. Ju uroj nga zemra Zëri Bilbilit të gjithë ata që kanë ardhur, edhe ata që mund të kenë ikur, po zot i gjetin bie ata njerëz që janë që hyjnë në një shpirt. Edhe të thonë që këta janë, nëse janë 10 veta në ansambël, janë 10 persona me një shpirt. E kanë shpirtin barbarë. Por ta kanë bërë haram familje në tyre, ku je puna për ti kërë i mlarë dhe poshtë, edhe gratë i kërkojnë atë burat, ose burat i kërkojnë gratë dhe tyre ku janë, kanë bajtur t'jave mesajën për bajtje, të këdojnë, dhe me anë në zërë i tyre. Unë uroj nga se në më tërë një familje tuaja, zërë i Bilbilit u shpërndaftë, kjo Bilbilit të këdoj në tërë botën, edhe e drejqonë të zoti, më falimderit, gëzuar, edhe jëve gëzuar, më falimderit. Falemdeshe.